Bashkia e Pukës me iniciativën e studiuesit Gjemal Meqi dhe në nënmbështetjen e studiuesit Bilbil Dervishi në bashkëpunim me Muzeun Historik të Pukës i Peshkvin e Sapës, studiues të shkencës, historisë, arkeologjisë, gjuhësisë e letërsisë, me rastin e 380 vjetorit të vizitës apostolike të Frank Bardhit në Pukë, organizoi simpoziumin Frank Bardhi dhe Puka. Në hapje të këtij takimi organizatori i kësaj veprimtarie kombëtare Bilbil Dervishi u ndal tek rëndësia e këtij simpoziumi që përjetson jetën dhe veprën e Frank Bardhit, e cili siç tha zoti Dervishi, ka vlera të çmuar edhe për Pukën, pasi fal relacionit të tij, kemi të dhëna të rëndësishme që janë burimi i udhëtimit nëpër vite të krahinës tonë. Simpoziumi Frank Bardhi dhe Puka është përshëndetur edhe nga kreu i bashkisë së Pukës John Jonaj. Të nderuar pjesëmarrës, ju sot respektuat Pukën, respektuat veprën e Frank Bardhit, dhe për cilën jena mirënjohës ne si bashki dhe gjithë komuniteti pukëtion. Jena mirënjohës ju, sepse ju përbini në realitetin tonë disa gjanat harruara dhe këtë harreset nuk bahen thjesht sepse kanë një qëllim caktuar, po bahen sepse shpeshherë njerëzit duhet të mos merren në të kaluar dhe fatkesi shumë e madhe për ato njerëz, për ato drejtues institucioneve, apo kryesive, apo diskaje, të cilët duhet pasurojnë me realitetet, duhet i përkujtojnë këto vite, sepse këto janë vite të arta që tregojnë në rrugën e gjatë të mundshme, në një sakrificë të jashtëzakonshme që ka bërë populli shqiptar për të ndryshuar e për të ardhur në këtë start të një startit i cili është i mirë pritur, por që ne duhet të bëjmë edhe rrugë tjera me shumë më gjata për të qenë në realitetin e duhur. Administratori diocezian i Peshkvisë së Sapës, Dom Simon Kulli, në fjalën e tij u ndal tek jeta dhe vepra e priftit katolik, që aq shumë i dha jo vetëm gjuhës shqipe e fesë, por edhe arsimimit e kulturës shqiptare. Gjurmimi dhe studimi i pasurisë leksikore të popullit tonë ka qenë një dëshmi e hershme dietarëve tanë, të cilët ushtyn nga dashuria për të pasuruar dhe për të ruajtur të pastër gjuhën tonë shqipe, që në rrjell të shekujve të mos dëmtohet nga fjalët e huaja. Në këtë mes, gurin e parë në themelet e leksikografiks shqiptare, e vendosi këtu e 400 vjet më parë dietari i vyër nga kalmeti i Zadrimës, im zot Frank Bardhi. Me 1628-ën e gjejmë në kolegjin Iliriak të Loretit, ku kishte studiuar, u kishin studiuar edhe Budi, Bogdani, Kazazi, Mazreku, e shumë të tjerë. E me pas në kolegjin urban të propaganda Fides, a i mori meshën e parë në moshën 22 vjeqare dhe me 1635-ën do të emrohet i Peshkëve i Sapës në vend të imzot Gjergj Bardhit, i cili a ju emrua i Peshkëve të Ivare. Që në vitet studimore krahas turqishtes dhe slavishtes, a i zotron të italishten dhe latinishten perfekt, duke pasur një përgaditje të tilë gjysore, ja hyri punës së vështirë, por shumë fisnike, për të hartuar të parin fjalor të Shqipës. Studiues të ndryshëm janë dalur më pas te kontributi Frank Bardhit në jetën studimore të tij. Jo pak udhëtar të huaj apo vendës, shëtitën si misionar apo si eksplorus, malësit e Shqipërisë veriut e në shkrimet e tyre në zonën në drit, shumë vlera të etnokulturës të tyre visave. Të kuptohen, do është fjala për njerëz të shkolluar e me dije të thella për historinë dhe për kulturën. Një misionar e eksplorues i shquar ka qenë dhe Frank Bardhi. Frank Bardhi është një nërë figurët me të shquar të kulturës sonë kombëtare të shekullit 17. Të shi për Pukën, ne e kena si burim, ne e kena si burim të rëndësishëm, hynor për dhanat që sjellai dhe burimet që sjellai për historik të fshatrave, edhe për vetë historikën e Pukës. Ajo që na tërek një vëmenjen, janë disa probleme historike që janë të diskutueshme, që Frank Bardhi i serën mjaft mirë edhe i trajton qartë
për lexuesit edhe për studiosit. Fred Bardhi është një person i nderuar dhe i vlerësuar nga pronarët e tij në Vatikan. Fakti është se ai shugurohet i peshkëve pa mushmushëm. Së dyti, është një nër intelektualet më të shquar të kohës ti. Pse? Sepse ju besua fjallori latinisht. Ne jemi mësu të themi latinisht shqip, po aji fjallor është fjallori latinishtës dhe propaganda fite, censura, ja dhe lejnë këti pa mbaruar shkollën, që shkur ishin bankët e shkollës në mërë këtë punë. Frank Bardhi analizon në pikpamje në radhë parë në përshkrimet e ti vështrimin gjeografik. Në të gjitha përshkrimet që bën ai, kalimit që ka shkel me këmë këto teritori, ai flet për gjeografin. Përshkruan mjaft mirë këte mjedis, kur viziton Karmën, flet për lumin drit shumë të këmshën, po kështu dhe lume tjerë dhe zona tjera. Simpozjumi ka vijuar me temat e shumë studiuesve kombëtar, jo vetëm nga Shqipëria, por dhe nga vise të tjera, të cilët risollën në vëmendje jetën dhe veprimtarinë e një prej emrave të shquar të kombit, siç ishte Frank Bardhi.